të dashur shikues të Radio Televizionit të Kosovës, ekskluzivisht dhe ju të emisionit Wildlife me Ajlan Mavriqi që transmitohet çdo të premte nga ora 18:45. Këtë javë do t'ju sjell diçka pak më të veçantë. Unë do t'ju sjell video regjistrimet të cilat i bëj brenda një jave. Pra do shini se çka kam xhiruar brenda një jave në hulumtimet e mia në teren. Do të shini disa video të cilat nuk e keni parë më herët. Ndërto do të shini një ujk, do të shini një macë të egër, do të shini një harabel, do të shini padyshim disa lloje të skiftereve, por edhe disa lloje të çapkave, çapka hirt e bardh. Pa tjetër se do të shini edhe një lloj një specie të veçantë që quhet zboraks i malit dhe shumë të tjera të cilat ju sjell për herë të parë në ekranin tuaj. Pra, unë zgjohem herët në mëngjes dhe dal për të hulumtuar për botën e egër. Është shumë interesant që gjithmonë ka diçka të re, lëvizje të reja, specie të cilat nuk i kam parë ndoshta më herët, nuk i kam regjistruar më herët. Pra janë të veçanta dhe prandaj dua t'i sjell deri tek ju gjithmonë me risi. Jam këtu në vendin ku jam marrë për ta kontrolu kamerën. Kamerën kurth timen. Ja ku është për këtu. Edhe ta shohim bashkë se çka ka. Nëse ka ndonjë risi, ndryshe ky është një shteg që kalojnë kafshët e egra. Edhe le shpresojmë. Është një dhelpër. Është edhe sqarthi, shumë mirë. Është edhe macja e egër shumë afër kamerës është ofru. Për fatë keq, ka orë dhe një qen. Thank you.
Atje po e shoh se është kthyer edhe zboroksi i malit, ndryshe ky zog nuk shihet gjatë stinjeve tjera poshtë, lën qëndron në një lartësi më të lartë mbitetare, prandaj edhe nuk e shohim në dimër, por tash zbret poshtë për arsye të mundësisë më të mirë të të ushqyerit dhe shoh se qëndron edhe me zogjtë të tjerë bashkë, siç janë gardelinat, harabelet, trishtilet e kështu me radhë. Pra të gjithë bashkë ushqehen me bimë, të cilat kanë vlera ushqyese e që ta përballojnë sa më lehtë dimrin. Sot e gjirova tu prapa me kameran time, që është hera e parë që e shoh dhe e gjiroj, le të them, me një cilësi më të lartë. Prandaj jam shumë i lumtur. Ndryshe macja egër është specie rrezikuar dhe ndaluar edhe me ligjin e gjuetisë, por për fat të keq e rrezikuar gjithmonë prej anës së gjahtarëve ilegal. Unë jam optimist se në të ardhmen do ta gjiroj akoma më mirë, por nuk është keq edhe në atë pjesën poshtë ku e kam kameran, që kam vendosur taj vend kalimi, ashtu ta quaj, e kam disa herë macën shumë mirë me një vend nalë dhe ushqet. Por e këtë kamera proja rrita të gjiroj edhe ujkun, që duhet jetë një individ femër, edhe pse ishin tre individ faktikisht. Dy u larguan, nuk arrita të gjiroj një po, por atë sa kisha mundësi jam i lumtur. Pra është një ditë e zakonshme për mua, gjithmonë hulumtim për të filmuar specie në cilësinë më të mirë të mundshme. Le të them, është një përditshmëri që unë gjithmonë kërkoj për diçka të re, për këtë ekskluzivitet të reja. Prandaj edhe jam shumë i kënaqur që po sjell gjithmonë diçka tjetër, diçka ndryshe, diçka të re sa i përket specieve të reja. Pak para se bie terri, shoh një aktivitet që udhëtet shumë pak. Të
si i themi ne të korbave, janë të shumë në numër, që realisht është paspjegueshme. Jo gjithçka mund të shpjegohet, pra këtu janë disa qindra, ndoshta edhe mijëra. Edhe këto rite, ti quaj ashtu, nuk di akoma dokush që ka aftësinë ti shpjegoj. Është e çuditshme.